Prej më shumë se 25 vitesh, banorët në fshatin Postrib kanë probleme të vazhdueshme me rrjetin elektrik. Si shkak i amortizimit të kablove, energjia shkëputet pothuajse gjatë gjithë kohës. Banorët thonë se një situatë e tillë është e shqetësuese për ta, pasi qëndrojnë me orë të tëra pa energji elektrike. Në çështën e energjisë elektrike, njëri na duhet ne, ose se mos na duhet. Po, ka pa shputje. Valli orë, 2 orë. Edhe jashtë edhe i gjonë, ko arda i tash një fatërim, 135.000 lek kanë arë mu, vetëm me mujnë dhe torë, si shdo mujnë kanë arë 80.000 lek. A i shetë një da tela, që është në kosë lënë verhosh janë. Ta shlogorit, a konsumohet a i? Ska bo kushon, një. Banorët thonë se institucionet përgjegjëse nuk kanë marrë asnjë mas pavarësisht kërkesave të bëra ndër vite. Për zotin, në tonë kërën këna pasë i zonë, në tonë kërën këna pasë vetëm për atë punë, asistën mos këna pasë. Asë në akarë kërkosh asistën zim që me bënë, se me vështë një ashtu të menena. Po të nërprej me dritave, a kanë parë si që më kuha mira krejtë. Si pas banorëve në fshatin Postrib është ndërhyrë vetëm në disa zona për riparimin e rrjetit elektrik, ndërsa me 10 familje të tjera vuajnë mungesën e furnizimit me energji elektrike për i vitesh. Institucionet përgjegjëse duhet të shtojnë investimet në mënyrë që kushtet e jetesës të banorëve, të cilët jetojnë në këtë fshat, të përmirësohen sa do pak.